Gridi, sa shanse ka që, le të themi, drejtësia të vihet në shinat e duhura dhe ata që kanë shkelur ligjin të shkojnë para drejtësisë dhe të mos ketë më aludime se drejtësia po e fal X-in apo Y-in? Shikoni, drejtësia e vonuar është një drejtësi e munguar. Këta kontrollojnë aq shumë nga levat e shtetit, sa që edhe me SPAK-un janë duke luajtur si macja me miun. Vonesat e SPAK-ut janë në një farë mënyre të pa justifikuara, sepse provat janë jashtëzakonisht shumë të mëdha dhe pamundësia e SPAK-ut për të bërë një ndryshim, për të arrestuar njerëz, për të pasur shumë më tepër ndikim në drejtësi, me shumë gjasë është edhe për shkak të veprimeve të Parisë Tiranës, që nuk lejon shumë çka që të ndodh, por edhe për shkak se Paria e Tiranës ka levat e veta brenda për brenda SPAK-ut. Kështu që e vetmja mënyrë për drejtësi është një ndryshim thelbësor, është një drejtim i shtetit drejt një shtet kombi të ri, me role të reja, me shtrëngesa të tjera dhe me shtrëngesa reale ndëshkimi. Me atë që kanë bërë këta, domethënë, këta kanë shndërruar shtetin shqiptar në një baçe droge. Këta kanë shndërruar shtetin shqiptar në një vend ku vinë më shumë të huaj se sa në çdo vend tjetër të Evropës për frymë. Këta e kanë shndërruar shtetin shqiptar në vendin i cili eksporton më shumë mjek në Evropë. Pra, mjekët edukohen në Shqipëri dhe ikin për të punuar në Evropë nga syt këmbët. Këta e kanë shndërruar shtetin shqiptar në një vend ku po shpiken lloje të reja kanceri, të cilat studiohen në gjithë botën për shkak të ndotjes, për shkak të ushqimit, për shkak të çdo gjëje. Këta i kanë shndërruar shqiptarët në skllevër të himeve serbe, pra shqiptarët hanë hime serbe në bukën e tyre, pavarësisht restoranteve të bukura dhe çdo gjë tjetër që ka luks të jashtëm. Pra, në këtë pikë shqiptarët janë një nga popujt më të shtypur që jetojnë sot në Evropë, pavarësisht se duket sikur çdo gjë është mirë, duket sikur çdo gjë është në rregull, paria e Tiranës ka kryer krime të përbindshme. Për këtë pari nuk mjaftojnë mekanizmat e sotëm. Për këtë pari duhet thundra e ligjit, duhet ndëshkim, ndëshkim real, duhet ndoshta rikthimi i dënimit me vdekje, duhen të gjitha mekanizmat që përdor edhe bota e qytetëruar, siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat, pra, gjithë këto mekanizma duhen përdorur me fuqinë sa më të madhe të ligjit. Po që të ndodhë kjo, duhet që shqiptarët kuptojnë që e vetmja zgjidhje, i vetmi rrugëtim drejt shpëtimit është shtet kombi. Dhe shtet kombi funksionon në mënyrë që t'i shërbej shqiptarëve. Rruga drejt shtet kombit është e parashtruar tek manifesti politik i Bletës Shqiptare, të cilin bashkë me disa kolegë dhe miq e kemi botuar dhe shpërndarë nëpër Shqipëri që në 2016-ën. Dhe çdo kush mund ta shoh, ta lexoj dhe derisa të mbërrim tek vetdia e plot se çfarë thot ky manifest, gjëja e parë që duhet bëj gjithkush është të protestoj, të bojkotoj, të rebelohet ndaj këtij sistemi, të bëj çka do që kanë në dorë, sepse për ndryshe nesër do të jetë vonë. Për ndryshe nesër thundra e Paris Tiranës dhe e pronarit të saj, Sindikatës Ndërkombëtare të Krimit, i cili, le të mos harrojmë, është një pronar që është i mësuar me popuj, për të shtypur popuj dhe për ta nxjerrë dhjamin nga pleshti, do të kërkojë haraçin e vet dhe nuk do të jetë e thjeshtë dhe nuk do të ketë asnjë rrugë zgjidhje tjetër përpos kësaj që po them unë tani, e cila është: rebelohuni me çdo mjet. Për ndryshe, do të mbesni skllevër ju, do të mbesin skllevër e ardhmja jonë e të gjithëve, e brezave që vinë, dhe ne që jetojmë në mërgat, jo vetëm do të na lini pa atdhe, po do të lini brezat e tërë shqiptarësh pa asnjë lloj mundësie zhvillimi. Mjaft debate ka hapur në Shqipëri edhe, le të themi, një ide ose një vendim i qeverisë shqiptare që të hape një konsullatë e Serbisë në Shkodër. Pse kjo marrëdhënie me Serbinë në një kohë kur, le të themi, tensionet mes Kosovës dhe Serbisë janë në nivele shumë të larta? Paria e Tiranës e ka shitur Kosovën dhe vazhdon ta shesë Kosovën pa asnjë lloj dyshimi. Kjo lloj vendosje është një tradhti kombëtare që meriton dënimin më të madh. Ai ministri i jashtëm, i cili është një vegël e shumë kujt, i cili është kapur me, cilit i ka humbur laptopi në ambasadë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në misionin shqiptar, i ka humbur laptopi i NATO-s, me të dhënat e NATO-s brenda, e ka një seri skandalesh si diplomat, ai meriton që të shkojë në gjykim për tradhti kombëtare së bashku me të gjithë ata që e kanë propozuar këtë. Kjo është një minim i hapur i qeverisë së Kosovës, e cila është një qeveri sovrane dhe në vend që të bashkëpunojnë të dyja entitetet shqiptare për një integrim kulturor, për një integrim sa më të mundshëm ekonomik dhe për një bashkërendim të agjendës diplomatike, ne kemi të bëjmë me njerëz të cilët shesin çdo gjë nën presion sigurisht, sepse ai që ka ngrënë një herë një lugë çorbë të prishur gjindet gjithmonë nën trysni. Dhe duhet vënë duhet të theksoj edhe një fakt tjetër, të vej në dukje, që nuk po ndjehet as opozita shumë për këtë tradhti kombëtare. Ajo që i thot vetes opozitë, nëse nuk ngrihet për këtë, për çfarë pune i duhet shqiptarëve kjo lloj opozite? Për të dalë në konferencat për shtyp dhe për të folur si llazore kafenesh, për të thënë ky shkoi me këtë, kjo ka fëmin me këtë, kjo është shtatzan, ky është shtatzan. Opozita reale, normale, në çdo vend të botës, do duhej që të bënte një reagim të tmerrshëm, do duhej që të kërkonte shkarkimin e menjëhershëm të ministrit të jashtëm, do duhej që të kërkonte që ministri i jashtëm të shkonte në burg minimalisht dhe që të gjykohej nga organet e sigurisë kombëtare për tradhti, sepse këtë ka bërë me atë marrëveshje që ka bërë me ministrin serb, ka baraz vendosur, ka vendosur në të njëjtin plan 4 ose 5 serb të deklaruar që mund të jetojnë në Shkodër me Bujanocin, duke bërë një ngatërresë të qëllimshme, sepse në Bujanoc fatkeqësisht nuk ka më shqiptar. Paktën të kishte bërë Preshevën që të dilte më i larë nga pikpamja etnike, por jo, në Bujanoc, ku shqiptarët janë spastruar etnikisht në mënyrë jashtëzakonisht shumë sistematike nga serbët, të cilët e kanë këtë taktikë prej shekujsh, e kanë pjesë të strategjisë së tyre kombëtare. Spastrimi i shqiptarëve ngadalë ngadalë, fshat për fshat, zonë për zonë, dhe quajtja e tyre pastaj thelb i identitetit serb, në vend që të vinte në dukje gjëra të tilla, qeveria shqiptare shkon dhe bën marrëveshje. Tani, pse bëhet kjo? Se njerëzit duhet ta pyesin veten. Ore, pse ndodhi tani kjo? Mirë, dakord, këta janë gjithë tradhtar, këta të gjithë e kanë shitur vetveten, e kanë shitur Shqipërinë disa herë, nuk u desh ky ministri Karagjozi i fundit për të filluar këtë lloj procesi. Po pse ndodh tani kjo? Aty duhet ta ndalin veten dhe të japin këtë përgjigje që është e vetmja përgjigje e mundshme, sepse tani po mprehen armët për atë konfliktin e ardhshëm, i cili që nuk është edhe fort larg, nuk është larg fare, i cili po përparon në mënyrë të frikshme. Ai konflikti i ardhshëm me bazë fetare, etnike, sektare, jug-veri, të gjitha llojet e ndasive që ka mbjellë dhe vazhdon të ujisë paria e Tiranës dhe të gjithë armiqtë e popullit shqiptar me anë të këtyre veglave të tyre që funksionojnë parinë e Tiranës, është pikërisht kjo. Po mprihen armët për përplasjen që po vjen, po përgatitet terreni për përplasjen që po vjen dhe është një përplasje që do t'i përngjasë shumë pak 97-ës, nëse lejohet të shkojë puna aty, po do të jetë një përplasje shumë më kaotike, shumë më e dhunshme, shumë më e dëmshme dhe tejet më e thellë se sa ajo që ishte në 97-ta, pra kushdo që e ka përjetuar atë kohë, duhet ta mendojë mirë veten se ku po shkojmë dhe se si do të përfundojë kjo meseleja e këtyre gjithë këtyre shenjave, se nuk është vetëm kjo shenja. Ka shumë grupime që po shfaqen për ditë më shumë të sigurt në vendin e tyre, duke u përmatur me shqiptarët duke thënë që nuk është më ky vendi juaj, ky është vendi jonë, grupime të etnike, fetare të ndryshme të cilat kontrollojnë lojën dhe të cilat mendojnë se të gjitha kanë pjesë tek skllavërimi i shqiptarëve, të vetmit që nuk pyeten në këtë mes janë shqiptarët, të cilët do të gjinden në mes dhe do të detyrohen nga paria dhe nga pronari i ri i shtetit shqiptar që të luftojnë mes vetes. Vlla me vlla, motër me motër, qytet me qytet, krahinë me krahinë, sepse kjo është zgjidhja që ju volit atyre. Ndaj dhe duhet rebelim sot, sepse aty ku po shkojmë nuk është aspak e këndshme. Gridi, javës që shkoi, Belinda Balluku u mor e pandehur edhe për disa lote të tjera të Unazës së Madhe. Përveç se u mor e pandehur, në fakt vëmendjen e mori dhe një aludim i zotit Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, se ajo është shtatzënë dhe po e përdor shtatzaninë e saj për t'i shpëtuar drejtësisë. Mund të shkojë deri këtu? Kjo pyetje është absurde në kontekstin e parisë së Tiranës. Paria e Tiranës është e gatshme që të bëjë gjithçka. Pra unë nuk do të habitesha fare që këta përdorin shtatzënë. Pra këta nuk kanë frikë as Zotin. Janë mësuar që veprojnë në mënyra të tmerrshme dhe nuk kanë frikë as ndëshkimin që Zoti jua garanton të gjithë atyre që bëjnë lojra me çështje të tilla madhore siç janë çështjet e shtatzanisë, bërjes fëmijëve, të cilat janë çështje që kanë të bëjnë me vazhdimësinë e jetës dhe është çështje themelore teologjike në të gjitha llojet e feve dhe në të gjitha llojet e besimeve të ndryshme, por qoftë edhe për një ateist, jeta është gjëja më e çmuar e të tjerë e të tjerë. Pra pavarësisht kush e ka dhënë jetën, nuk do të habitesha, në të njëjtën kohë Sali Berisha është mësuar që në për çdo të vërtetë që thotë e ka si përpjesëtim që të thotë të paktën 1000 gënjeshtra, pra ekzagjerimet dhe gënjeshtrat e tij nuk mund të jenë nuk mund të merren për bazë a priori, por në çdo rast, nuk do të habitesha nëse këta kanë gjetur një mënyrë për të ndenjur jashtë burgut, duke u marrë vesh edhe me SPAK-un, që si njerëz shtatzanë të mos hyjnë në burg. Tani le t'i kthehemi substancës, sepse kjo çështja e shtatzanisë është për të hequr vëmendjen nga mënyrat se si këta i kanë pirë gjakun çdo shqiptari, i kanë futur duart në xhep çdo shqiptari, në çdo rast, të gjithë bashkë, pa u ndalur, pa u tutur, pa pasur asnjë lloj frike nga ndëshkimi që mund t'ju vijë, sepse kontrollojnë edhe gurin edhe arrën. Zonja Balluku përveç faktit që ka vjedhur në të gjitha llojet e tenderave, siç po duket për ditë e më shumë, siç po e akuzon SPAK-u, përflitet që ka dhe 300 apartamente, pra nuk e ka pasur as frikën më të vogël ndaj ligjit, ndaj ndëshkimit të ligjit. Në të njëjtën mënyrë sjellje siç janë sjellë të gjithë bashkëqeverisësit e saj, siç janë sjellë shumë qeveritarë, siç janë sjellë shumë opozitarë, siç vazhdojnë e sillen të gjithë anëtarët e Parisë së Tiranës, sepse mos harroni si tha për atë deputetin e Partisë Demokratike, është djalë i mirë ai, janë familjet tona, do merremi vesh me njëri tjetrin. Atij që i dha një tender nga ministria e saj. Pra, këta janë të gjithë bashkë, këta nuk kanë frikë asgjë, nuk kanë frikë as popullin, nuk kanë frikë as ligjin, ndaj ka ardhur koha që populli shqiptar, çdo shqiptar që e njeh veten për shqiptar, duhet ta mendojë mirë ku jemi sot, pse jam këtu sot, kush më ka skllavëruar dhe kush po vazhdon skllavërimin tim dhe me çfarë mënyre mund të dal unë nga ky skllavërim. Për mendimin tim sot e vetmja zgjidhje e duhur është një rebelim, është një protesta me të gjitha llojet e mjeteve. Në këtë pikë ku kemi ardhur, kur jemi shumë pranë një përplasje të frikshme, nuk ka asnjë ndalesë. Të gjitha mjetet janë legjitime, çdo mjet në çdo lloj forme, në çdo lloj mase është legjitim. Dhe çdo shqiptar që e ndjen veten shqiptar dhe që e sheh veten në këtë gjendje jo për shkak të asaj që ka bërë ai, po për shkak të asaj që bën paria e Tiranës dhe Sindikata Ndërkombëtare e Krimit, nga e cila paria e Tiranës kontrollohet sot, duhet të bëjë me çdo kusht të gjitha veprimet e mundshme për të dalë nga ky qerthull. Pra, sot kërkohet që veprime si këto të zonjës Balluku t'i kundërshtojë populli shqiptar me çdo mjet, me çdo lloj forme të mundshme. Çdo formë sot është legjitime, cilado lloj.